Ose mund është me bot kundër të nklevis. Kujshe robat që jenë tha, jenë loj, jenë tha, me kap mi u palu dolapat gjithë dhe vetë. E umë bravo! Këtë javë, këtë javë, bërë një dërim, këtë javë ta në robat kemi palu. Duke se e gjithë dënimin, a? Klevis, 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 e ketë detyrë. Nëse dënë me e fitu një loj në TikTok, diri të ejten, çdo rob që lahet edhe thahet, ti me i palu në çdo dollap. Edhe fiton avantazh në loj, okej? Mendoj se vetëm atar mundet klevisim ja audit pak dhim të natyne që i kam palu robat. Shpet me palës robat më stacionit të. Shpet, sonë dhe... Mo mi e skarbon. O klevis, o klevis, si po duket? Si po duket kjo avantazhi? I shas, mje po denim në dyta dha. Ke një super detyr, a? Dhe i bash vetëm, se kur jeti jetë vetëm. Klevis, a mendon që ki me mujtë mja dojtë? Klevis do t'kesh një avë imunitet, dhe më thonë nuk nominohesh. Do të fitojsh lojën TikTok, por asni për i banorve tjerë nuk duhet me palu roba. Vetëm klevisi dhe të etën. Po gjithë një vetëm. Po po, në përdolapa me i palu gjitha. A ka përsi një pytje? Urno. Në që saj nuk i palos roba drejta, kena drejt mua nku, ne? Ki drejt mua nku, atërë vje hojnje dhe jau qëtën to krejt. Prap duhet klevisi me i palu. Kur ti moresh? Oke, desha me dhe një komend, po me këtë që i dhe e mylla, nuk të flasë. Olola. Valon, ti bëj unë gjitha ato dhe mjebë mua një avë imunitet. Se i bëj për ditë. Sa të marrë e prajmi, prapë të vohë. Ajde, ta shofim... Mos më të në gjuhë zonë. Une po më nëj, ta shofim... Se cili pri banorve ka me qeni gatshëm me animu klevisin, me mësu ndoshta edhe qysh palon teshat, me mësu edhe si mi qitë në vend, edhe cili pri banorve të tregohet ma i gatshëm me animu edhe me animu qelen, do të shofim edhe atë, do të shpërblim diqka. Ja, do të palon të me. Mirë. Do një me shtu dikush tjetër lidhur me raportin e klevisit edhe gjesit, sepse u zgjatëm shumë nga një tem të tema tjetër. O në kisha diqka, po u tërhojshë vetëm për këtë pjesë në e funi që tha valioni edhe jem shumë i knash. Nuk për e pasi komend, se besoj që i mjaftën klevisit kash. Nuk është gjamë të bukër të shof klevisin të palos robat e mija. Një person tjetër që ka qenë kogja i përfshim gjatë këti klipi, ishte Rinesa. Qëka ndodhe me tyje me klevisin? Sepse që shumë fillem, keni pas një raport shumë të mirë, jeni pas i vla e motër, po ju pam shumë nervozum. Klevisi po thot që nuk e di që gjeti Rinesën që po cilat keq me mu. Qëka të nervozoj ty të klevisi Rinesë? Se, në veç që nga konë që të ongërfora, këmë keshë në zej edhe e vazhdova.